kundërshtarët që ne kemi në grup, dy kundërshtarët të cilët janë kundërshtarët direkt, janë Polonia dhe Çekia. Dy skuadra të mira, mbase njëra nga këto e kuotuar më lartë se neve, nuk di ta them të dyja, për mendimin tim jo. Kështu që kjo është një nga ndeshjet në të cilat neve, kjo është një ndeshje në të cilën neve duhet ta barazojmë. Pra sipas llogarive të thjeshta, neve duhet të barazojmë me Polonin atje të fitojmë këtu, pasaj me Çekin mos t'i humbim të dyja ndeshjet, dhe të shkojmë mirë me skuadrat e tjera të cilat janë me koeficient vështirësie, do të them relativ dhe në çik më të ulët se ç'është kjo ndeshje. Pra mundësit janë të gjitha. Problemi është që Silvinho përballet direkt, pra i duhet ta nisim me marsh të pestë. Pra hyn direkt, sa hyn në makinë dhe direkt në marshën e 5 duhet të kap një shpejtësi të përshtatshme për atë se çfarë janë kërkesat. Pra shpejtësia është janë kërkesat dhe pritshmëria e publikut. Është momenti që ne nuk mund të fshihemi më, do të thonë. Ne kemi një grup shumë të mirë lojtarësh, përveç dëmtime dhe gjithë problematika se i kanë dhe ekipet e tjera, mos kujtoni se nuk kanë ekipet e tjera problematika, dëmtime dhe mungesa. Pra kemi një grup shumë të mirë lojtarë, vim nga, do të thonë, nga eliminatore jo dashkëshia, në cilat neve kemi dal, po themi te eliminatorët e botërorit ishim në vend të tretë, që është një vend deri diku prestigjioz me një kundërshtar të cilin e njohim. Vërtet na ka mundur atje, por ja u kam thënë më parë, kemi diskutuar edhe bashkë, nuk është se na vuri përfund, nuk është se na shkeli me këmbë, po themi. Kështu që jemi në një pozicion komod për të kërkuar dhe për ta pretenduar. Sepse më bëri dikush një pyetje, një nga miqtë tan, thashë që në raport me 2016-ën. Pra pretendimet tona tani ose pritshmëritë tona janë shumë më të larta se ç'ishin në momentin që ne u kualifikuam në Europian. Atëherë ishte një mrekulli dhe një rasti në cilën neve u kualifikuam, sepse meritat sportive të ekipit ton nuk ishin më të mëdha asë Serbia asë Portugalia, pa çka se ne u kualifikuam dhe i lam brapa ato sepse asnjë nuk kualifikohet rastisht, por ama neve tani i kemi pretendime shumë të larta se ç'ishin përpara se të fillonin eliminatorët e atij europianit të 2016-s. Pra kjo është situata. Dhe trajneri duhet ta fillojë që ndeshën e parë të tillë pra. Po mendoj që si ka mundësi pse nuk e morën që në pra nëse do ishte një zgjedhje e tillë. Po. Unë ta kam thënë atë timin dhe mos ta përsërisim prapë se çfarë zgjedhje doja. Por nëse donin ta merrnin Silvinho për shembull, e kuptoni se sa e përshtatshme do ishte për të ti kishe bërë ai dy ndeshjet e fundit. Pra dy ndeshje të fundit të cilat i luajti Reja, të cilat ishin pas një lloj vlere, ishin katër ndeshje. Po të paktën dy ndeshje të fundit, ato ndeshjet e nëntorit. Ndeshjet e nëntorit gjelë me Katarin, Arabinë Saudite, Italinë dhe Armeninë. Po marr ato, ja që nga dhe më shumë. Po të marrësh ato dy ndeshjet e nëntorit, për shembull vetëm ato të kishte Silvinho, do ishin një start shumë i mirë për të dhe për ekipin dhe për të gjithë ne. Pra u bë një zgjedhje, edhe atë mendova, nëse neve luajmë me Polonin prap, po mirë të kishin lënë Rejen. Kështu si është situata. Ai pak të kaluaj dy ndeshje me Polonin, është përballur me ta e njëjtë ekipi kundërshtar. Gjithsesi jemi në këtë situatë. Ai staf teknik që jemi në këtë situatë. Unë shpresoj që të jetë ajo që thuat ti, ajo stafi teknik. Atëherë,